Urime shumë për librin, sigurisht që unë nuk e kam lexuar, do ta lexoj me shumë kënaqësi edhe për pas prezantimit. E ndoshta për vëmendje prezantimin edhe fjalën hyrëse që ju bë, dhe ajo që po themi më intrigoi apo që më la më tepër impakt mendimin juaj personal do të më interesonte shumë të di edhe të përqeja. Çfarë mendoni se ka mbetur vërtet po themi ekzistenciale apo çfarë ka signifikuar Tiranën në raport, nëse ju tani keni përfunduar librin, bëni një raport krahasues, edhe një analizë krahasuese të Tiranës që ju keni njohur përmes rrëfimeve të 3 grave të thjeshta ku keni qenë fëmijë, dhe të Tiranës që ju njihni dhe jetoni në të përditshmën tuaj çdo ditë sot si një rritur më i pjekur i cili dini të analizoni më mirë gjithë ngjarjet që i ndodhin kryeqytetit tonë. Tani nuk kam mbetur gjë nga ajo Tiranë e asaj kohe. Në gjykimin tim asnjë. Kanë mbetur kujtime, aty këtu shfaqen njerëz dhe natyrisht qyteti përshtatet dhe reflekton momentin ku shoqëria, momentin e zhvillimit shoqëror të caktuar. Dhe është Tiranë krejt tjetër. Tani nëse do të mendim timin për Tiranën e sot do ta them është pak problematike. Dhe jo fenomen për Tiranën, është fenomen që ka ndodhur me gjithë qytetet shqiptare, ka qenë një problem i mirë. Për arsye të frenimit 50 ca vjeçar të komunizmit për lëvizjen e lirë të qytetarëve brenda migrimit brenda territorit shqiptar, jo jashtë. Rreth 60% 70% e popullsisë. Ta nuk e dim që dikur duhet. Po, nuk shkojnë do as ka fshati, po të vinin në fshat, po të vinin në fshat. Po të vinin në qytet, do të vinin në qytet. Ishte shumë e vështirë lëvizje. Kishte një procedurë që duhet merrin leje shtetit, edhe po të kishte shtëpi çdo gjë. Do nuk lëvizje dot. Dhe çfarë ndodhi? Hapja e jashtme e çoi Shqipërinë përballë disa fenomeneve të mëdha që bota e kishte kaluar shumë përpara. Dhe u kryen të gjitha fenomenet në të njëjtën kohë. Dhe një nga ato fenomene ishte në vend që të urbanizoheshin zonat rurale, një fenomen që kishte ndodhur kudo, ndodhi ruralizimi i zonave urbane. Pra, të gjithë kjo popullat e gati izoluar në fshatra, forcërisht u tynd në qytet, por nuk u tynd duke zbatuar rregullat e ligjësisë të qytetit, por duke i sjellë qytetin ligjësitë e saj. Dhe kjo popullat në shumë raste kaloi popullatën me qytetare, e cila edhe për pasojë të emigracionit u largua, dhe Tirana u detyrua në një farë mënyrë të rifillojë normat e saj qytetare nga fillimi. Pra, është shkret, në qoftë se ti shkon në periferitë të Tiranës, ti do shohësh zona të tëra ku personat e ardhur nuk kanë ardhur të zbatojnë jetën e qytetit, kanë ardhur siç kanë qenë fshat. 13 familje kanë qenë një lagje fshatit, 13 familje kanë ardhur komshie me njëra tjetrën. Duke sjellë me vete mëri, dashuri, historitë e fshatit, çdo gjë tjetër. Dhe kur vjen në qytet, ai jeton pak në fshat me ti pavarësisht se është periferi i Tiranës. Jeton siç ka jetuar 200 vjet përpara. Natyrisht, mitet e tyre emancipohen, kalojnë një tjetër. Ndërkohë, koha e komunizmit ka qenë më kontrolluar dhe për arsye kësaj, por kishte një normë qytetare që absorbonte atë që vinte. Tirana sot në vend të urbanizonte, pra të urbanizohej në zonat rurale, do të kundërt. U realizuan zonat urbane dhe ky është një fenomen që do kërkoj kohë për tu çbërë nga fillimi, për të ndërtuar norma vërteta qytetare.